Në 5-vjetorin e Fondacionit Shqiptaro-Amerikan të Zhvillimit në Pallatin e Brigadave u zhvillua një pritje ku të ftuar ishin personalitetet e larta të vendit. Michael Granov, në fjalën e tij përmendi arritjet e fondacionit, ndërsa presidenti Nishani foli për kontributin e madh që ka dhënë fondi dhe fondacioni në zhvillimin ekonomik të vendit. Ne mblidhemi një herë në vit për të raportuar mbi ato që kemi bërë për një vit rresht. Gjatë vitit të fundit ne kemi punuar shumë dhe kemi arritur shumë si nga ana e fondit ashtu edhe nga ana e fondacionit. Fondi ka mundur të përdorë grantin e parë për 30 milion dollarësh, duke investuar atë në 10 kompani të ndryshme dhe duke krijuar një fond për 200 mijë dollarësh. Kemi ndihmuar në shumë aspekte për të ndryshuar ekonominë e vendit, të japim kontributin ton duke arsimuar të rinj shqiptar, po përpiqemi që të trajnojmë ata që punojnë në administratën publike. Ta miq të mirë të Shqipërisë, të cilët prej shumë vitesh kanë dhënë dhe vijojnë të japin një kontribut të rëndësishëm në zhvillimin demokratik dhe ekonomik të vendit. Që nga viti 1995, kur Fondi Shqiptaro-Amerikan i Ndërmarrjeve u vendos në Shqipëri, ky organizëm ka shoqëruar zhvillime transformuese të jetës në vend, falë investimeve strategjike në fusha të ndryshme ku fondi ka marrë pjesë. Fondi Shqiptar për Zhvillim ka bërë një sër investimesh në Shqipëri, të cilat kanë ndihmuar në zhvillimin ekonomik të vendit.